Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauco Njufca, ka deklaruar se marrëdhëniet nëpërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk janë për të shqetësuar. Madje sipas tij, nuk ka nevojë të bëhet panik për këtë çështje. Konjufca tha se vërejtjet e SBA-s janë gjithmonë me vend, por theksoi se në rastin e dinarit serb, ato nuk kanë të bëjnë me ligjshmërinë e veprimeve të qeverisë së Kosovës. Që nuk janë raporte për të shqetësuar dhe për të bërë panik. Mendoj që raportet janë për të këtyre ndryshimit në perceptim që e kemi për se si të veprohet në pjesën e veriut të Kosovës. E mirë kuptojmë plotësisht atë vërejtjet edhe kritikat që na japin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë gjithmonë kritika me vend, sepse ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shohin Kosovën nga një nivel shumë më i lartë se ç'e shohim ne. E shohin edhe në rajon, e shohin edhe në Evropë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm global. Çysh e shohim ne është e drejta e Shtetit të Kosovës me shtri sundimin e ligjit dhe sovranitetin e vet. Kjo është perspektivë më e ulët, më e ngushtë, por është perspektive të drejtës së Kosovës për me kryer punën e vet. Sipas kreut të Kuvendit të Kosovës, shqetësimi i Washingtonit është mundësia për shkallëzimin e tensioneve nga ana e Beogradit.